Po le të theme për çdo gjë si për të mirë dhe për të këshia tek familja do kthehemi, sepse e vërteta është që asnjëri prej nesh nuk lind as e mirë as i keq, shumë gjëra i mësojmë rrugës. Patjetër familja ka zanafillën e parë, por shoqëria gjithashtu luan një rol shumë të rëndësishëm, që nga njerëzit që ne zgjedhim të rrim, sa të influencueshëm jemi, çfarë kemi marrë nga shtëpia ku jemi rritur. Ajo fjala që ne e përdorim shumë klishe, që është dashuri dhe e përdorim sikur të jetë diçka shumë e thjeshtë, në fakt është edhe baza e çdo gjëje. E vërteta ajo që është treguar qoftë edhe nga programet e riabilitimit të rrimve që përfshihen në akte kriminale, nëse ti trajton ata me butësi dhe në të njëjtën kohë duke i dhënë dënimin për çfarë kanë bërë, mundësia për t'i rehabilituar është shumë e madhe sesa nëse thjesht tenton ti dënosh edhe ti ndëshkosh për. Pra, ju e shihni të gabuar dënimin tek fëmijët, pra je i dënuar apo sepse bëre këtë, ti duhet të mungoj kjo e kjo gjë? Aktualisht ne kemi një program që është praktikisht edukimi në shtetin ton, kështu quhet, të paktën tek ata që janë 9-18 vjeç dhe unë do preferoja të quhej kështu. Sepse ashtu siç ligjit të quan të pa aft dhe të pa përgjeshëm për shumë gjëra deri te 18 vjeç, ashtu i edhe i pa përgjeshëm psikologjikisht dhe në shumë forma të tjera. Por në këtë moment përgjegjësinë merr automatikisht kujdestari ligjor i këtij fëmie dhe njeriu i cili supozohet të jetë duke u kujdesur për të. Dhe ashtu siç e merr nga ana ligjore, ashtu e merr dhe psikologjikisht gjithashtu. Pra një fëmijë që po dhunon, që po bën akte kriminale, supozohet të ketë një ose dy prindër ose disa të rritur që janë përgjegjës për të dhe e shohin vazhdimisht çfarë po bën. Më lejoni t'ju sjell një shembull. Një miku im më tregoi para pak ditësh për rastin se si e kishte e karritur të birin e ti me gjithë kulturën dhe mënyrën e sjelljes kundrejt të tjerëve, por thotë që në klasën e ti ekzistojnë dy apo tre element që vinë dhe e bullizojnë, e qëllojnë, apo e bëjnë të ndihet keq minimumi. Deri sa tha në një pik, nuk durova më dhe i thash ti mbiri, bab, nëse dikush ta bën këtë, atëherë gjuaja dhe ti që të kuptoj dhe që prej asaj dite tha i ndihet më mirë. Është e gabuar? Tani kjo është një luftë shumë e madhe në fakt, sepse e vërteta është që me dhunë nuk zgjidhim diçka dhe kjo është një vërtetësa vetjeta, por nëse unë e vete në vëndin e anti zotris dhe fëmija im popullizohet, pa tjetër që instikti i mbrojtjes do më thot kthej përgjigje. Këtu pastaj lind problemi tjetër që është shumë i madh, që është shkolla, ku janë mësuesit, ku janë kujdestarët e tjerë ligjor. Në momentin që një prind e lë fëmijën te dera e shkollës, automatikisht i ka besuar fëmijën asaj shkolle, drejtuesit e asaj shkolle dhe mësuesve të asaj shkolle. Që do të thot këtu hyn prap një rritur që ka faj, përveç prindërve të fëmijëve bullizues, që kur flasim për fëmijë, ata që bullizojnë dhe ata që janë agresorët në vetvete thjesht na tregojnë që vinë nga familje me problematika shumë të mëdha. Që kanë atë shembull. Ka një dhimbje shumë të madhe tek një fëmijë që bullizon dhe po tregohet i dhunshëm, sepse fëmijës nuk i vjen natyrshëm dhuna, i vjen natyrshëm dashuria. Fëmijët janë duan të luajnë, duan të qeshin dhe kur duke u rritur ata nuk e marrin këtë gjë mbrapsht dhe kuptojnë që sa më shumë zhurm të bëjnë aq më shumë mami dhe babi do merren me ta. Se nëse i thrasin gjithkohës në shkollë, ata më në fund i shohin prindrit që zakonisht janë gjithë ditën në punë dhe ata nuk kanë rënë të kenë një raport. Këtu hynë në lojë mësuesi, hynë në lojë drejtori i shkollës, çfarë po bëjnë ndërkohë që në shkollën e tyre po bullizohet. Kështu që patjetër që nuk do ishte e këshillueshme të jetë kjo përgjigje, por unë do e kuptoja një prind që e bën për të qenë sinqert. Anisa, a janë të evidentueshme sjelljet, s'do thoja kriminale, por jo dashurore tek fëmijët? Në fakt janë. Janë lehtësisht të evidentueshme sepse ti shikon që nga mënyra si ata sillen me shokët në lagje, siç ne kuptojmë shumë gjëra duke i lënë fëmijët në habitatin e tyre, ne kuptojmë shumë për mënyrën si ata kanë krijuar raportet me familjarët, me mamin, me babin, me gjyshrit. Ashtu kuptojmë edhe për sjelljet e tyre sociale, si sillen në shoqëri, çfarë marrëdhënies krijojnë me shokët, nëse janë individualist, pra i duan gjithë gjërat për vete, nëse ndajnë gjëra, nëse ju a merr diçka si reagojnë, pra nga gjëra shumë të vogla ne mund të shohim disa problematika të sjelljeve të fëmijëve, të cilat janë shumë të rikuperueshme nëse kapen në kohë. Është një shprehje shqiptare që thotë nga ferra del trëndafili dhe ana sjellta. A mund të besojmë të kjo që jo gjithmonë familja është jo. Nuk ekziston. Një fëmijë që ka marrë dashuri në shtëpi, që ka marrë vëmendje,
që është kritikuar, që ka marrë autoritet, që ka marrë disiplinë. Mos harrojmë, nuk po themi fëmijët të llastohen. Prindi ka për detyrë t'i vendosë limitet, prindi duhet të jetë autoritar.